Çfarë kam një dërsim pozitiv që qeveria ka fillu një praktik të për disa s'ka informuar të hisa e në procesa, jo shumë pak janë zbatuar. Me që do të për një profesional të rrathasaj se si e ka pa të premë dhe primi, në pasën të hapëm debatën të pasë. Dhe me për tu, ka e pa një plan dhe primi për zbatimin e... Për më deri zërë për tira, dikur tjetër. Për është për mesejën ato aktuale dhe sër, si duket edhe të të mesh atë lejtën më përsëri të nxeshme, atër se cili në suci. Po, në shta, ta shku po menoj ki drejtë, sepse procesi e reformimi i prejtë Ministrinë e Ekonomisë Finansa dhe Misë. Spedi, a eftojmë shumë shpejt zotin Hamza, apo njërë me veshën njërë njërë? Po, dhëmë komunikoni me ta, bisikoni me telefon. Pak për kundër që ne kemi ftu me kohë përbatsus të këshillit gjyqësor të Kosovës, nuk ne janë lajmëruar, nuk ne janë përgjigjur fare, dhe ne në mungesë të tyre, unë nuk jam që ta trajtojmë sot këtë tematik, tiftojmë edhe njëherë përbatsus të këshillit gjyqësor, sepse ne kemi menu sot me trajtu raportin e performansës të këti institucionit, e që në fakt përbesojmë që nështë ta puna ma e ma dhe e këti komisionin e të ardhën dhe tjetë në këtë drejtim. Ne kemi përseritje të një numrit rekomandimeve prej vitin vetë në shumicën prej organizatave bugjetore që nuk kanë të regu një përkushtim serios në zbatimin e rekomandimeve. Kjo është besoj një start i mirë përsa i përket formës e raportit. Por, si që thatë dhe jo, këti raporti pastaj mungojnë disa detajet rëndësishme. Në disa raste mungojnë afatet për zbatimin e aktiviteteve që janë parapame për rekomandimet e dhona. Ndërkaq, kur raportohet për nivelin e zbatimit, ose thuhet thjesht në proces, ose i zbatuar, po nuk jepet një kualifikim pak më i detajum se në cilën fazë procesit është. A vëzën se kjo është plani tyne, komentet i drejtojnë nëse ju ja keni dhënë rekomandimet, ata mund një këty komente, po komente me i bo vetë vete, se unë nuk e kam shumë qarë që ka dorësht me bo, po ajo që ka për mu është, si me thonë, pikpytje e ngritje dhe auditori është se kujna i kërkojmë përgjësi për qëtë plan. Natyrisht se titulari është kryeministri, edhe na duhet me thirë kryeministrin përgjithësi, po në anën tjetër, duke ditë edhe përvojë ndore në zemër dejtar se shumë shpesh kryeministri, marrem për mjëngesh, po thotë nuk e di, ose apëton për është problem, unë me ndoj që të pak të nasi komision ishtë dasht me postu dikant që e din për i me. Nuk e di, a kemi ftu qeverin, a jo me arë me raportu, po në mendoj që duhet dikan me eftu edhe, po me nga të regu që është dojnë me evitu, sepse dorën zemër shumica këtyre rekomandime, po personat që i drejtoj institucionet e që janë persona politik. Mundim me eftu Ministrën e Financave dhe me kërku edhe pak sharim lidur me këtë plan, por edhe për eventualisht plotësimin e këti plani, se si mund t'i... Edhe për ndërtu në shta edhe na një agend, në qëfar baza mund të thirëm qeverin për të raportu për se si po shkon zbatimi i këtë një rekomandimeve cilat i ka dhe i këti planit të veprimi cilin e ka miratu qeveria. Sepse si plan, në fakt është vetëm për informim tonë, ta kemi prasysh, nuk është që ne aprovojmë këtë plan ose e këte, është veç për diskutim edhe për informim tonë. Pra në sugjeroj që ne ta marim shqyrtim, ta pranojmë këtë plan dhe të dakordohme që gjdo të remuaj Ministri Finansave ose përfajsusi ti të vjenë në raportim para komisionit për desin qëfar masë është realizu këtë plan.